Kjo është pyetja që kum pas mas shpesh të kohëve të fundit, a bën me pike çaj ose a bën me pike tablet ose a bën me marru fullmolle me këto, se po du mi ek një 10 kg deri për fund vet. Kështu që zakonisht na jemi të prime, kështu gjatë verës me abuzu, tani na bjen mend që shtu masit na kalojnë kjo periudha turshijave. Na bjen mend që po vjen viti ri, po, e tash pas feste sa petet e brujnë feste, tani na bjen mend për verës, kështu që jena mësu që të thonë hajtëse edhe... Hajde po i rrim gati, bile njëherë... Kjo qaj është apo lëngë? është një smoothie, faktikisht. Mund të pije disa herë brenda javës apo? Tash, na kena me bu një recetë, një smoothie, pse e kum zgjedh me bu këto? Faktikisht nuk është edhe jo arsyeshme kjo kërkesa tash që ka ardhur, nashta e aluajmë faj nëse gjejmë arsyen festat e fund vitit, po inflamacioni në trup ka arrit në një nivel sa që të njerëz është u pengu. Pse? Gjatë verës, nëse nuk e ushqy mirë, edhe ke vazhdu me tension, edhe në vjesh, nuk i ke shfrytzu, nuk i ke marrë këshillat për njëve që për çdo frot, për çdo perim, kemi thonë shfrytzone kështu, bëne kështu, për shkak kohës, dinamikës, normal vjen me një pikë, tash ku jemi, që inflamacioni rritet qatë shumë, sa që qoftë pesha, qoftë problemet për shkak metabolizëm, qoftë lodhja, qoftë energjia bjen, qoftë të pengon për shembull në veshje ajo sasia peshës që tu ka shtu, edhe inflamacioni brenda trupit janë nis me të irritu edhe me të pengu. Thjesht na nuk dim me marrë çat përgjigje, por realisht çështo edhe është normal se gjithçysh rritet inflamacioni mas ndryshimit temperatura në momentin që ndryshojnë temperaturat edhe mu ushqy mirë prapë se prapë kemi predispozitë se lemo mu ushqy që duhet.